pari për atë që ju e quni kandidati për kryeministër, përgjigjja ime shumë e thjeshtë. Është shalqim e provë. Do me thënë, i pangrënshëm, sepse nuk është i ardhur nga hëna, po ka qënë në provë disa herë. Dhe natyrisht, që shkuaj në ekstrem me propozime të ashtu quajtura platforma alternative, është një shprehje e mungesës seriozitetit. Të një mungesës seriozitetit të provuar në kohën kur këtë vënd e qeverisit të kush. Dhe larkë qoft të kishtë ndodhur që flama e Covidit ta kishtë gjetur këtë vënd me atë kandidatin dhe me klubin e asaj të shoqëruar opozitës bashkuar në pushtet. Dhe të kishte gjetur në këtë vend spitalet që gjetëm ne kur na besuan shqiptarët, shërbimet shëndetësore që gjetëm ne kur na besuan shqiptarët, kapacitetet profesionale që gjetëm ne kur na besuan shqiptarët. Mjafton të kujtojmë atë kohë, mjafton ta kujtoni atë kohë për të kuptuar që këtu kjo nuk është një betejë midis nesh dhe atyre. Kjo nuk është një betejë aq më pak midis meje dhe shalqiut me provë që është në krye të opozitës. Kjo është një betejë e jona me vetveten dhe me kohën. Ne kemi shumë për të bërë, koha nuk pret sepse shqiptarët kanë pritur shumë dhe ne kemi shumë për të përmirësuar dhe shumë për të përshpejtuar.